Të ndërru të rishikues, mirë mbrëma, takohemi në këtë emision të parë për vitin 2021, natyrisht duke uruar të gjithë shkodranët dhe shqiptarëve, një vit sa më të marë, një vit sa më të suksesshëm, si në sport për cilin flasim çdo të hënë, por edhe në jetën e tyre, duke lënë pas problemet të cilët në fakt të ishin ndërshumta gjatë vitit 2020. Megjithatë, kanë ndihmuar futbolli, kanë ndihmuar vllaznia që këto probleme që shkodranët i lënë disi pas dhe të gëzohen suksesit të ekipit të yre zemrës vllaznisë. Suksesin që në fakt të kanë nisur edhe me vitin 2021, sepse vllaznia po bën mirë edhe në ndeshjen e parë të këtij viti, ka fituar ndaj rivalit të direkt të saj Teutës së Durrësit dhe tashmë është 9 pikë përpara të gjithë ekipeve të tjera ndjekësit të saj. Një curi e shkëlqyer kësaj skuadre për cilin do të flasim sonte, por do të flasim edhe për futbollin e moshave, i cili pra vetëm futbolli është sporti që po ushtrohet aktualisht në Shqipëri, për shkak edhe të masave të marrë për pandeminë nga institucionet tjetërore. Gjithsesi do të ndalim gjithsesi tek futbolli i vllaznisë së të rriturve dhe futbolli i moshave. Në studio sot ne kemi një nga lojtarët e spikatorëve të ekipit vllaznisë, Meblan Adili. Adili, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Kënaqësi të ju kemi në studio, po kënaqësi të ju kemi në vendin e parë sërish, besoj. Po të them të drejtën, është edhe kënaqësia ime të jem në studion e juve. Bëni një punë shumë të mrekullueshme, asa për vendin e parë besoj që të gjithë njerëzit janë të kënaqur. Kur kemi qenë herën e kaluar në studio, kemi qenë mirë, po jo me këtë diferencë pikësh. E kishin menduar që do të kishim një ecëri të tillë? Po ishim të përgatitur për një ecëri të mirë, dhe puna jonë mendoj që ende nuk është e krijuar, pasi që kemi edhe shumë punë për të bërë, për të arritur objektivat tona. Sigurisht që ka edhe shumë punë për të bërë, por natyrisht e rëndësishme që vllaznia po bën mirë deri tani pas 13 javësh kampionat. Do të flasim edhe për futbollin e moshave, sonde në studio është drejtori teknik i Akademisë Vllaznia Alban Nezihi. Nezihi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kur shkon mirë puna tek ekipi i parë, duket që edhe të tjerat pastaj funksionojnë më lehtë, më mirë. Po normalisht, po shkoj puna mirë në ekip parë, çdo gjë vjen mirë. Asi puna prindit, në familje, po ishte i rrallë prindi, ashtu edhe familja, fëmijë gjithë bashkë. Dhe vjen mirë sepse kemi kohë që vitet që e presim këtë ecëri, si vllaznia me shku aty ku meriton dhe ku është emri vet. Do flasim për Akademinë Vllaznia, por sonë kemi në studio një trajner shumë planësh, me kombëtarën e femrave, me Morlanin tek Atletik, mirëmbrëma Les Legata. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Brenda futbollit, gjithë këto poste, por brenda futbollit, duke që ky është tashmë profesioni i vetëm me të cilit ju jeni kushtuar jetën tuaj. Mu futbolli më pëlqen, edhe normalisht ishte bëj futbollit, për mua është pak kjo. Mo me pas edhe diçka tjetër prapë ishte për kushtu futbollit. Po shkojnë gjërat mirë me ekipet që ju drejtoni dhe punoni? Aktualisht unë punoj tek Akademia Morlanit. Kemi rreth 4 muaj që kemi nis punën. Fillimi është i marr. Kampionati sapo ka filluar se shkak i pandemisë. Skuadrat janë vjen e duan, akademia punon njerëz zakonisht mirë. Është bërë një bashkëpunim midis Jubandanjes dhe Morlanit ku kanë marrë edhe skuadrën e vajzave. Me skuadrën e parë krejt mirë, pasi simet pretendojnë një në kategori monel. Kështu që këtë t'ja lëmë kohës gradualisht. Do të flasim pra për futbollin e moshë dhe futbollin e femër, me gjatë dia do të japë një foto të cilën e kemi evidentuar për të treguar dhe suksesin e vllaznisë si vjetme, plus 9 vllaznia u heq renditjen e kampionatit. Gjithçka po shkon ashtu siç duhet pra me Vlan. Mendoj që jemi në rrugën e duhur dhe shpresoj që të jemi me këmbë top, mos të na kap euforia, siç deri tani nuk na ka kapur, dhe mendoj që suksesi i gjithë shunave dhe i vllaznisë do të ishte kur do të arrinim objektivat tona. Që janë? Objektivat tona janë, si që në fillim, objektivat nuk ndryshojnë, mirë po gjatë rrugës, në qofë se dalën punë të mira, shembul, në qofë se delë kupa apo kampionati, pa tjetër se dhe të kapëm edhe ata. Me këtë shkëputin fakt, i kire bërë dëmë vete sepse keni shtuar presionin e tifozve, tashmë duhet në titullin kampion. Po gjithmonë të Shkodra, vllaznia lufton për kampion sepse ka edhe adënën për kampion dhe është jo rastisht, është edhe ka qenë do të jetë djepi i futbollit në tanë Shqipërinë, pa marr parasysh a flasin pozitivisht, a nuk flasin, a e pranojnë, a se pranojnë. Vllaznia është në vendin e parë dhe ato duhet ta pranojnë atë realitet, dhe vllaznia jo rastisht është në vendin e parë
dhe ki fakt më gëzon më shumë, nuk më gëzon fakti se jemi 9 pikë me diferencë, sepse ka disa rase jemi diferencë, mirë po jemi me fat. Unë jam i lumtur posaçërisht, unë sepse kemi edhe bëjmë edhe ndeshje të mira, dhe kjo tregon se na pret një ardhme shumë më e mirë. Do të flasim gjithësisht për Vllaznin, por të ndalim tek ndeshja fundit, ajo lutur ndaj Teutës, ditën e premte në Shkodër, 1-0, një gol i Ardit Hoxhës, që ka sjellë dhe fitoren e Vllaznit. Të ndjekim kronikën që flet për këtë ndeshje, për rëndësinë e dy trajnerëve, por edhe të autorit golit, Ardit Hoxhës, dhe sponsorit Vllaznis, Alma Xhaferi. Ka mjaftuar një gol i sulmuesit të Ardit Hoxhës dhe Vllaznia ka mundur edhe Teutën, duke vazhduar të kryesojë me merit renditjen edhe pas javës së 13 kampionatit. Vlonjati në fakt ishte protagonist edhe në anën negative për Kuqeblut, sepse u ndëshkua me karton të kuq dhe e la skuadrën me 10 futbollist për 25 minuta, por kjo nuk ndikoi as pak në rezultatin e ndeshjes. Vllaznia ka dominuar gjithçka në fushën e lojës, ndaj një kundërshtari që nuk tregoi asgjë nga vlera e tij dhe kësaj u detyrua të pranonte humbjen e parë në kampionat. Për trajnerin Tomas Berdaiç, ky është një sukses i merituar i ekipit të tij, që vazhdon të kryesojë me merit renditjen e kampionatit. E dinim që ishte një ndeshje e vështirë, por gjithsesi ja dolëm, që pas minutës 10 dhe deri në fund e dominuam ndeshjen dhe e merituam fitoren. Teuto përposhte na vitën e vështirësi, por nuk ja doli për asnjë moment. Tani jemi 9 pikë para kundërshtarëve, por në fakt nuk kam qejf të bëj llogari. Duhet vërtet të luajmë kështu edhe në të ardhmen. Sa i takon arbitrimit, nuk mendoj se ishte një arbitër i keq, por në disa momente gaboi me vendimet që dha kundër nesh. Nga ana tjetër, trajneri skuadrës Teutës Edi Martini e ka pranuar dominimin e Vllaznis, por njëkohësisht ka deklaruar se skuadra e tij ishte në një ditë të keqe në këtë takim. Të dyja bashkë, edhe një Vllaznie e fortë edhe një ditë e keqe ajo. Me përjashtu 20 minuta të para që pohet me rastet tona mund ta befasoshim Vllaznin, mandej thash ishte një ditë e keqe, kjo është ajo që mundem të them. Diferenca është 9 pikë, duket e madhe dhe është realisht megjithatë ka kaq shumë pikë përpara sa ne do jemi prapa aty për të mbrritur. Pas kësaj ndeshje, diferenca mes dy ekipeve ka shkuar në 9 pikë. Vllaznia ecën e sigurt drejt arritjes së objektivit, teksa pas javës së 13 kampionatit, gjithçka shkon ashtu siç duhet për të. I lumtur në maksimum që shënoi golin e fitores ndaj Teutës, por edhe nga që kartoni i kuq i marr prej tij nuk ndikoi në rezultatin e ndeshjes, Ardit Hoxhi në prononcimin e dhënë për gazetarët ka deklaruar se këto suksese të Vllaznis nuk janë rastësi. Para më vjen mirë që jam treguar protagonist me golin, edhe dua të falenderoj gjithë çunat dhe ekipit që për rreth 25 minuta loj janë dashur të vrapojnë shumë fare për të mbajtur rezultatin. Pastaj për kartonin e kuq nuk kam ç'a them, ishte, më thën, nuk është se kam bërë një gest antisportiv, thjesht fusha ishte shumë e lagur, jam munduar të futem sparkate dhe ndoshta e kam vajtur pak shpejt nga që fusha që ishte e lagur ma shtoi shpejtësinë, po në momentin e fundit unë kam tërhequr këmbën, nuk e kam mbajtur këmbën lart për të dëmtuar kundërshtarin. Jemi në një moment shumë të mirë si ekipi, edhe vetë personalisht jam në një moment të mirë. Dua të them që asgjë nuk është rastësi, thjesht punojmë shumë në stërvitje për të arritur deri këtu. Ndërkohë, sponsori Xhaferi është të shprehur se ky sukses është frut i punës së shkëlqyer të futbollistëve dhe stafit teknik, por ekipi duhet të qëndrojë me këmbën në tokë. Ai gjithashtu ka folur edhe për mërkatën, duke thënë se Vllaznia nuk ka shumë nevojë për ndërhyrje gjatë janarit. Ne qëndrojmë asaj se ne do të marrim ndeshje për ndeshje, do të vlerësojmë çdo ndeshje sepse akoma simi or faza e dytë s'është mbaruar dhe ka kampionat plot, ka ndeshje shumë të forta. Na bëhet shumë çefi që kemi krijuar tashmë një distancë prej 9 pikësh, e cila është për të vlerësuar, por duhet rrimë me kom tokë dhe duhet të ecim përpara gjithmonë për të arritur objektivat që kemi paraqitur. Jemi në vlerësim për të parë 2-3 lojtarë për të ardhur te Vllaznia, sepse kanë pasur disa ikje siç janë bërë tashmë të ditëra. Po punon grupi teknik për të plotësuar gjithmonë pozicionet, por po aprishat harmoninë që grupi aktual ka krijuar dhe gjithmonë për të optimizuar ato pozicionet e duhura. Vllaznia kryeson me merit kampionatin nga java e parë deri më tani, megjithatë në kampin Kuqeblu, i gjithë fokusi është i përqendruar tek sfida rallës, ajo që do të luhet të premten e ardhshme në Elbasan ndaj Kuksit, ku padyshim që do të kërkohet sërish fitoria. Ndoqëm kronikën e ndeshjes dhe deklaratët e protagonistëve.
Legata si shihni këtë vllazni? Të drejtën, vllaznia si mesme nuk është sa është mos surprizë. Të ke lezet, ke knasi, kur fjanë neshe për me po vllazni. Shohim një vllazni e cila është kompakte në çdo repart. Shohim një vllazni e cila lun njerëz zakonisht mirë. Në neshe, shohim një vllazni e cila merr përsipër me qarkullimin e topit, dhe shohim një vllazni e cila dhe shënon gola. Ruhet edhe mrapa, duke mos psu gola. Është knasi. Edhe unë do t'i përgëzosha si stafin, si lojtarët. Nuk shef në individ, dhe të shef një grup, dhe të përgëzosha stafin për organizimin, si si e ka ndërtu skuadrën, edhe për mënyrën, si si e paraqes skuadrën në fushën e lojës, dhe të dirosha shumë suksese në tarme. Çfarë bën përshtypjen më tepër te kjo skuadër? Nuk është një skuadër e emrave të mëdhenj, por duket se po funksionon ashtu si duhet. Është fryma, grupi. Grupi ban për me marrë rezultatin, nuk ka se ka një individ që ma jep topin mua dhe po e marrë vetën për sipër. Shive qyshte për tjerit e mrojtet e mes fusha dherit e sulmi tanë janë kompaktan losin njëri për tjetin. Edhe bo me vurrejnë momentet veçanta topi ku rëndohet një zonë, mund të ketë 3-4 forca, 5 forca të vaznitës të cila shkojnë në atë zonë me e fitu topin. Kjo është një diçka pozitive edhe është një frymë e mirë të cilën ka përcjell trajneri, stafi teknik në skuadër. Niziri, jemi pësuar duke parë një vllazni që vuan vitet e fundit, por si vjet ka edhe probleme për të larguar tifozët nga ardhja në stadion sepse të gjithë duhet të jenë pranë kësaj skuadre. Po normalisht, duke pasur parasysh se Vllaznia ka gati 10 vite si nuk është vënë parë, ka treguar më së miri se sa të etur janë ky publik për këtë triumf, për me kthyr Vllaznin aty ku e meriton. Është diçka e mirë për gjithë klubin, për tifozat, për qytetin valla parë. Si është që kemi thënë tërsa vite që duhet të vështë këtë diçka një zërshpjet ose një bashkëpunim mirë, sëpse Shkodra e ka brumin, e ka mundësit për me këtë prapë në lidhë futbolit shqiptar. Një kemi parë në stadium për krah presidentit të UTE-s, miku tuaj Hasan Bedio. U mërzit nga kjo humbje? U mërzit rra parë sëpse fitua Basti nën, sëpse më fali gol në mërën Shkodër. Ka që të leti me ndonë të vëllazdim? Po, letë normalisht duke pas parasysh fitoren e 13-0 me ekipin e Kuksit, do shë shpresoshin diçka, por Vllaznia ka në harru sepse Vllaznia bërë futbolin më të bukur për momentin Shqipni, plus e kishtë edhe një paranjenje si gjithmonë fatikisht durë si ka lidhë mirë në Shkodër dhe ka pas rezultate pozitive. Por, do t'imi realist, unë kam fiksu qysh një avë dy që nështëta kanë marrë gjithë nështëta për jetë mirë qenë si kampionë të ditë me ditë Shkodrës dhe të usë Durësit. Duke pa investimit të mlaja, maramanë se më nëndajnë për këpatë shqiptarë të uta nuk është ati ku du të me kenë, sepse ka lëtarë më të pagumë Shqipni, dhe ju po dhe zimut dhe fundit ta një Martini ishin 500 musa në fush dhe me thonë dhe ati shka një luks për këmbëdhe shqiptar, po Vllaznia ka grupin, ka atë që foli edhe Elisi si nuk ka ma lider në ekip si bajnë ekipin, bajnë problemet, pra ati grupi i mirë, djemë tri dhe në vërpu janë 3-4 letar lidhe si Adili me portieri, Nadili dhe dy tre tjerë si Gurisht të kapitenin skuadrës si nga ka më mui i kapiten i tijil, djallë i pundor, djallë si vrepon, djallë si sakrifikan një zdo dhe pozicionit dhe unë i rojë edhe i shala është kuopë për me shkunë komentare sepse i ka të rëllot mundësi të rëllot i kushteve për kemë pjesë e komentare shqiptare sepse meritone edhe dhe tjështë një vlesimi malë për Vllaznin duke pas për asyshë shumë letarë ka nërë kampionatet e shqiptare, është në letarë të më dalun bashkë me krymin që po bën një kampionat jashtë zakonisht mirë. Adili, luan të vendi parë me vendin e dytë, duke parë dhe nështë edhe eksperiencën e vitet fundit, kur Teuta kishtë marrë herë pasere të pikë në Shkodër, kishtë frikë që mund të mos fitonin, apo kishtë të besimin që seria rezultate pozitive dhe të vazhdojnë të? Frikë nuk kishim as pak mirë, po kishim respekt. Sa i përket ndeshës është shumë interesant sepse ata vinin për ta fituar Vllaznin kurse ne dilim për të luajtur në ndeshje si një ndeshje e radhës. Nuk e kishim menduar se lozim me vendin e ditë, me vendin e tretë, por ne ishte një ndeshje e radhës dhe ajo që më kënaqë më shumë është sepse mendoj që jo vetë si i fituam mirë, po i dominuam
gjithë ndeshjen. Ka mendime të pati kam dëgjuar mbrëm në disa studio televizive që Vllaznia nuk e dominoi lojën. Po tani jemi në demokraci, ato mund të flasin çfarë dojnë. Dhe e di që shumë ju djek realiteti sepse Vllaznia është në vend të parë. Mirë po ato duhet, si të them, edhe mund mos ta pranojnë sepse fundi-fundit nuk luajmë ne çfarë mendojnë ato në Tiranë apo në Korçë apo në nuk e di ku. Ne luajmë sepse jemi Vllaznia, sepse kemi një grup shumë të mirë me një grup trajnerës shumë të mirë, me ardhen e krye trajnerit Tomas Bërdaris dhe me ardhen e Elvis Priorit, i cili e një kategorien shumë mirë dhe besoj që kemi një ekip të kompletuar dhe shpresoj të kemi shëndet dhe suksesi nuk do të mungojë. Çfarë ka ndryshuar për mirë përveç ardhjes së tyre trajnerëve? Sepse kuantiteti i lojtarëve ka ndryshime, por duket që jeni përshtatur shpejtë njëri tjetrin. Po, na ka bërë mirë edhe kjo bojkoti, sepse e njohëm shumë njëri tjetrin dhe këto ardhje të reja që erdhën ishin ardhje që nuk kishin bujë të madhe sepse nuk kishin ndonjë karrierë shumë të madhe ishin dhe çka është më kryesore sepse në Vllazni ka shumë djem të mirë vendas që din të presin shumë mirë futbollistët që vinë dhe futbollistët nuk e kanë as pak të vështirë që të adaptohen në klubin e Vllaznisë. Në verë ti hyje tek vendasit që priti lojtarët e ardhur, konsideroje si vetja si Shkodran duke pritur mysafirët? Kulluar. Po atje të them të drejtën ka edhe para mu, sepse unë jam nga Shkupi dhe ndoshta mund të rrije edhe shumë vite këtu, mirë po unë gjithmonë do të jem si një Shkupian dhe jo si një Shkodran. Faleminderit për respektin që të gjithë, se edhe kur dalë në lagje më thënë ti një Shkodran. I falemderoj për atë, mirë po unë jam një Shkupian dhe dashuroj futbolin, atje ku këmë bo pjesë, atje e këmë dhonë maksimumin, do njerë edhe jash maksimumit këmë dalë, mirë po gjdojrë dëshiroj të jap maksimumin nga vetan, do njerë edhe gaboj, edhe nervozizëm të regoj, mirë po në fush mund të bëjt shmoz që ekipit të jari objektivat, kur që jas fushë mund të pim kafe, mund të bëjt mabet. Këto vitit e fundit e shtuar numri lojtarë që vinë nga Macedonia Veriut. Në kampionatin shqiptar, ndoshta tashmë është një treg i preferuar për këtyre lojtarëve. Edhe te Vllaznia kanë ardhur disa lojtarë, por duket që ju dhe Isaevski jeni ato që po lini gjurmë tek skuadra. Po, të them të drejtën, më herët nuk e kisha menduar se do të vinë në Shqipëri të luaj. Kisha disa oferta më herët, mirë po nuk e kisha ide. Dhe nuk e dija se çfarë kampionati. Në fakt në Maqedoni nëpër mediume, edhe pse s'ka mediume. Mirë po nuk flitet shumë mirë dhe nuk shpjegohet 100% se si është kampionati në Shqipëri dhe shumica e futbolistëve nuk e din se si është kampionati në Shqipëri. Me plot kuptimin e fjalës dhe jam shumë i bindur kur e them atë sepse ka shumë dallim të madh në kampionatin e Shqipërisë dhe të Maqedonisë. Dhe jo rastisht. Është më cilësor kampionati i Shqipërisë? Është shumë më cilësor, shumë më efikas në aspektin e mediumeve, në aspektin e fushave që nuk diskutohet ajo. Dhe ardhja e futbolistëve të Maqedonisë po e shijon këtë, e kemi Isaevskin, e kemi edhe Demirimerin që mendoj që edhe prej se ka ardhën e i njo kualitetet e tia dhe është Vllaznia me fat që ka një si futbolisti dhe mendoj që ende nuk është në maksimumin e ti se qëfar mund të bëjë për ekipin, se e një shumë mirë, e një nga fëmeria dhe... Dukës ju tre lojtarët e ardhur nga Macedonia Veriut, tashmë keni gjetur veten tek Vllaznia. Njëri po bën mirë, tjetri po ndihmon sulmin, por edhe Demiri që i vend po shënon, por është edhe njëri asist i kampionatit. Po mirë mi vesh se siç e thash edhe më herët, ka shumë gjë të mirë për të adoptuar. Si fillim është e mira tek ato sepse edhe unë jam adoptuar mirë, ndjej vetëm mirë dhe ja u shpjegoj shumë mirë punën se si shkojnë, si duhet të qëndrojnë, si duhet të bëjnë punët që të adaptohen shumë më shpejt dhe nuk kam koment se çfarë po bëjnë ato dhe mendoj që ende nuk janë atë 100% se çka mund të bëjnë edhe në të ardhmen. Pres edhe shumë, sidomos nga Demirimeri, shpresoj që edhe të jetë në 100% e tij dhe të shohin të gjithë se për çfarë kualiteti bëhet fjalë. Mund t'jam më tepër se sa kaq? Po jam i sigurt, duke parë faktin se ai kur ishte në i ka kaluar gjithë moshat e reprezentacionit të Maqedonisë dhe në moshën 17 apo 18 vjeçare, nuk e di sakt, ai ishte i bler nga Shkendia
50.000 euro. Dhe pastaj kur shkoj tek Shkendija, tek Shkendija atëherë ishin në mod parat dhe nuk i vlerësonin të rritë. Kështu që nuk e dihet se dallgat e jetës ku të çojnë. Nganjëherë futbolli nuk është edhe fermir, po kjo është jeta. Të rikthemi tek ndeshja me Teutën. Provuat në pjesën e parë disa lojtarë të godasin portën, edhe ju tentuat një supergol ndoshta me gjytje nga jarzonat, por goli erdhi në fillimin e pjesës së dytë. Pikërisht nga këmbët tuaja tek Imeri dhe asistë tek Ardit Hoxhaj. Po, të them të drejtën, isha i bindur si shkoi kë ndeshja, isha i bindur se në pjesën e ditë do të shënojmë. Mirë po, edhe më ishtë bërë një pitje në pjesën e parë nga ana e gazetarëve të Supersportit se nëse do shënoje. Mendoj edhe ju thash që sigurisht që Zoti ka përgatitur diçka shumë më të mirë për neve, se nëse do shënoje on, ndoshta do kishim mbaruar 1-1, kështu që ishte Ardit Hoxha njeriu i momentit në gjithë Shqipërinë, jo vetëm te Vllaznia, që i momentit, por edhe njeriu i kartonit kuq, që në fakt ju vuri në vërtetësi paksa ato 25 minutat e fundit. Për kartonin e kuq nuk ka problem, ai i fitoi 3 pikë, unë e maj mas shpine. Dhe kishit frikë që mund të përmysëshin gjërat apo u mësua me Teutën tashmë duke luajtur me 10 futbollistë, edhe në Durrës, edhe në Shkodër, por nuk e mundi Teuta. Pasi e morim kartonin e kuq, grupi ishim shumë i bindur se nëse edhe do kishte edhe një karton të kuq, ato nuk mund të na shënonin, pasi që edhe i shihmi se si i kishin bisedat në fush. Teuta mendoj që nëse do luajë edhe 2 orë ndeshja tror nuk mund të shënonin ato. Basti juaj Alban paska qenë i sigurt për të fituar. Normalisht, ideja ishte edhe me 10 futbollist që Teut nuk arrija as barazonte. Ishe e bilë dhe barazimi, thonë drejtën, 100%, por ishe e bilë dhe të fitoria, por mboni që di, mboni mi vlerësimi i ekipit të uç në e nesh, duke pas parasysh, shdo specialisht, ka pak ta ja, se Vllaznia për një nesh e jashtë zakonisht bukur, kjo Vllaznia dhe më të hupin, por më të hupin me djetet, sepse futbolit tjil është, por besoj si kjo ndeshje me ekipin e Teutës, si e kam thënë para ndeshjes që kemi biseduar bashkë në zyrë, si tani Europa është 100% e sigurt. Janë 23 ndeshje? Normalisht, sepse ekipet ndeshjes gjitha në vedi, nuk është se do të gaboj vetë Vllaznia, sepse futbolli kështu do të jetë. Ideja është sepse pikësenimi pa pas kështu që shtator, a kërë pas dëshirë që Vllaznia të kapin Europën, dhe banë kërështë të kemë maksimumi për ekipin tonë. Dhe rratë parë e si të sigurot e Europa, si kemi shumë vite si s'kemi dalë. Atëherë, me këtë rritëm që do jetë Vllaznia, besoj si qatë kërë shkru, ose qatë përdoj të djemë, ashtë mirën e futbolit shkodranë, ku është të medalë kampion, është manë që shqiem, manë mitortë, është fundi për ekipin e Vllaznisë, pëse nuk e kemi menu në këtë doj prizit më në qështë këtë vetër. Dhe nuk është ndërduar, sepse ndoshtë nuk janë allë financë dhe dura për qenë ekip kampion. Kanë, futbolit ka dhanë prova si nuk du për këveç financët e mlaja, financët është nështëta, do tjetë një bashkëpunin, një harmoni, manë. Kush ka grupin me të mirë, kush ka drejtusin stafin të mirë? Kush ka grupin me të mirë, drejtusin stafin, harmonin, qëtësin, ka shumë gjana një klub që bajnë që ti t'jesh pretendente, manë. Fatë jo një mirë ishte sepse edhe Partizani u dënu, Tirana ndrejta njën kohën matë mirë, Durrësi u nërtu që bëshën për fillimit për medal kampion dhe ishën mendimit për medal kampion, Firi po ashtu kruja në ekipës që nuk pretendojnë për ekip, edhe mendoj si shfrytëzu me rastin e dy fazët para, dhe shpresojmë që me një ndeshjet ditën e premte në Elbasan Arena si mund të kemi gjitha kushtet për e marrë 3 pikshin, sepse rrallë po alozi fusha së njënëse. Fusha është në fusha pa mirë në Shqipni, mas ma mirë në Shqipni, ku në favorizon e ekipin tonë, sepse le futbol bukur, plus edhe ekipi i Kukësit, ma në është një moment krizit, dhe besoj si ma në jemi në këtë përkushtim, jemi këtë afer rritjes të rëpikshit. Lekatër, me 10 futbolistë Vllaznia për 25 minutë, por asë njerë nuk e vurin dëshim fitore. Me i të kësaj skuade që ditë, ti të reagojnë këtë mënyrë, apo ndoshtë edhe të u të nuk ishën në ndikën e sajnë në të njënë? Êshtë merit e grupit, e thashe edhe ma përpora, kanë grupin, grupi për shtatet e çdo lloj situatet. Normalisht të lush 25 minuta me dhe të lojtarë nuk është gjahë vogël, sepse je inferioritet numerik, dhe normalisht skuadra kundërshtare hallë forca më atë e mërësull
edhe kjo u vuri edhe nga trajneri i Durrësit, profesor Edi, i cili hedhi edhe sulmuesa të shumë të numër, për me mujtë me marrë diçka. Por realisht nuk e vuri vështirësi, nuk pat ndonjë goditje, nuk pat ndonjë standarde, nuk pat ndonjë mbipozicion ai krosi diçka. Vllaznia ishte shumë e pozicionuar me mirë në fushë. Edhe them drejtë, nuk isha edhe besim që edhe kundër sulmuesa mund ta zgjeshim, edhe mendet lojtar, mund të shënoshim edhe golin e Durrësit, pasi nuk pa me një teut me të fut frikë, nuk pa me një teut e cila mund të çarkullohet topin, e cila mund dalte rrezikshëm me stacione. Unë nuk arriti kuptoj njerëzit kushtojnë ishte të uta favorite ose diçka, por realisht në temë një vllaznia ditë, jo se ishte në ditën e mirë. Vllaznia ka neshe, ditë që ban neshe të mira. Çdo neshe rritet edhe më shumë. Edhe unë duhet ta përgëzoj këtë fat i trajnerit sepse doli një mbrojtës i majt ose një mbrojtës i djathtë rreth 7-8 herë në ancore dhe të krosojnë të shiven vetëm në skuadra të Europës dhe unë do ta krahasoja vllaznin me Milanin, pasi janë të dyja mi surprizat e kampionateve. Të shpresojmë që të dy të dalin kampioni, por ne rëndësishme të fokusohemi tek vllaznia, sepse pas javës 13 ajo kryeson me merit renditjen, por ka qenë një javë e cila në fakt ka folur tërësisht për ekipin e vllaznisë. Ne zgjidhëm të japim një foto ku kemi rezultatet e javës së 13, ku natyrisht përveç fitores së vllaznisë 1-0 ndaj Teutës, barazimi 2-2 i Kastriotit me Skënderbeun, Laçi ka fituar 3-2 me Kuksin, mbyllje si barazim 0-0 me Ballshin dhe surprizë ndoshta e javës së barazimi i Partizan me Apolloni 1-1. Duket Alban që një javë e cila foli për Vllaznin, sidomos ndoshta barazimi i Tiranës por edhe i Partizanit ishin në favorin e skuadrës shkodrane. Normalisht dy barazimet plus edhe humbja e Kuksit ishte një javë krejtësisht e folëm për ne, në mënyrë më perfekte të mundshme. Dhe shpresoj që ditë që lozim ditë para hapit më javën të jetë një augur i mirë për ne, sepse edhe javën që vjen ne hapi javën e neshën e parë javës kampionatit dhe do shpresoj që këtë javë të rrim kryesimin dhe të kemi sigurt të drejt një objektiv të madhor si sa Vllaznia. Tani besoj se do të rrim pak më lart. Rezimi do ja bëhet pamje të renditjes pas javës së 13 të kampionatit ku Vllaznia pas këtyre rezultateve ndodhet të shkputur me 9 pikë nga ndjekësit e saj. Është një ecuri e shumë e mirë e skuadrës shkodrane. Pas 13 javësh kampionat ku pra Vllaznia ka 9 pikë përsi, rezimi do ja foton e renditjes pas këtyre javëve të kampionatit ku siç thaçë skuadra shkodrane ullhet me 29 pikë, ndiqet nga Laçi, Teuta dhe Partizani, 3 skuadra me nga 20 pikë dhe me pas vinë Tirana dhe Kastrioti bashkë dhe me Kuksi me 17 dhe me rallë skuadet e tjera. Adili, kush është rivali kryesor i Vllaznisë për momentin? Rivali kryesor i Vllaznisë është vetë Vllaznia. Që do të thotë? Duhet bëj kujdes ndeshjes së saj mos llogarisë kundërshtarës? Normalisht, Vllaznia këtë vit përveç ambicieve që të kap Evropën e ka edhe si ambicie që të los lojën e vetë dhe mos të fokusohet shumë në kundërshtarë ose çfarë mendojnë ato për neve ose... Një renditje e bukur për të parë. 13 javë kampionat të jesh 9 pikë larg skuadrës të cilët në fakt konsideroheshin 5 të tjera, konsideroheshin pretendentë dhe Vllaznia jo. Me të vërtetë është shumë e bukur mirë, po nuk është... Kjo është renditja pra 29 Vllaznia, 20 janë 3 skuadrat e tjera, pastaj janë 3 skuadrat me 17. Me të vërtet është shumë e mirë kur e shë ato mirë, po duhet të jemi shumë të kujdeshëm, sepse si kemi mri atje dhe mund të hupim, sepse si është në shpreje, shumë letë është të mbrish në vendin e parë, mirë po është shumë ende më rënd të qëndrosh në vendin e parë. Sepse aty ka dhe erë shumë. Ka erë, ka frimë. Aty jene në... Një gjithmonë për të ndjekur nga kundërshtarë dhe gjithmonë pastaj ka dhe ndërhyrje ndoshta që cilët nuk e pëlqen dikush në vend parë për Vllaznin. Po ndoshta nuk e pëlqen mirë, po ka erë, ka shi, siç e them mirë, po trajneri Tomas Bërdari që ka çadrën e mirë dhe na mbron të gjithëve. Shpresojmë që çadra e Bërdarit të jetë fatësielse edhe për Vllaznin në ndeshjet të ardhshme. Rezimi do japë një tabelë tjetër të renditjes si golçinues për Vllaznia. Jo vetëm kryeson me pikë, jo vetëm kryeson me golë të shënuar, por kemi edhe golçinuesin më të mirë të kampionatit nga rradhët e Vllaznisë, Ardit Hoxhaj. Ndoshta surprizë ishte Vllaznia vendit parë pas kaq javësh, por besoj është surprizë Alban edhe Ardit Hoxhaj. Një sulmues që nuk erdhi ndoshta si sulmuesi i parë, por po bën mirë deri tani.
Thënë drejtën, është blemja parë vaznis, mos gabaj. Po. Dhe ishe pak skeptik, do në për këtë lojtarë, sepse duke pas... Vini nga flamurtari me shumë probleme... Jo, ideja nuk e gjisha mirë në aspektin më në teknik, por duke pas për asyri se ardhën sponsori dhe më nështë diska më njerë më të mëmë në pjesën e sudit, aty ku këmi vujt, por këtë djallë të regon një rritje jashtë zakonisht më dhe në aspektin sportiv dhe social. Ashtë në energjën më të mirë që ka ardhën ekipin vaznis, një djallë dhe më thonë, jashtë natyrë zlonjatit, si ta janë si natyrë tegjër, këmë tiri mirë fjallës, një djallë shumë edukat dhe me përullësi shumë male, o dëmtu në fidhim, mos nga boj dhe vetëm me përkushtim shumë mal, arriti që me dzonë nga informacion dhe bëhat një në letartë më të mirë të ekipit tonë. Edhe i rojë shumë suksese, sepse të këtë djallë edhe letartë tonë të rritë duhet të shikojnë, sepse vetëm puna dhe djersa nuk të humbet korë. Interesant është fakti që ndoshta ky mund të jetë ndër sezonin më të mirë të këtij futbollisti. Një futbollist që ndoshta në Vlorë nuk është vlerësuar siç duhet, por po bën një sezon të mirë te Vllaznia, ndoshta edhe fal grupit, fal frymës. Po, ideja e flamurtarit, një ekip pa stabilitet, pa rroga, pa si gjatë, domethënë, por edhe të flamurtari drejtuesit ka pa diçka si e kanë rrëfur të Vllaznia, sepse nuk ka rastisht të ekipi Vllaznis. Por më pëlqen domethënë se është shumë i thjeshtë. Vëllet dy tre pozicione, atë moment që të njëri jep minuta për me lujt, jep maksimum në fush. Kjo frym, besoj, duhet jetë të shdo ekip, jo i më të Vllaznia. Në tjetë më të rabellë një tabel tjetër, sepse kemi vend parë për numërin e asisteve, një tjetër futbolist të Vllaznis, është Demir Imeri, i cili ka 5 asiste dhe 3 gola të shënuar. Dhe me tani, këtu janë asës të dhënë të letarët e Vllaznis, por i meni kërëson në lërënditjen e numërit pasëve të golit të gjithë kampionatit shqiptar, pra është një letarë që nga këmë dhe cilit kanë artë 8 gola. 3 ka shënuar vetë, 5 topa ka lënë për gol, por ka dhe ndo një goditje e shtylla, apo diçka tjilë. Demiri ka dhe sinjale shumë pozitive që është me ekipin e Kams, një letarë shumë i mirë më në dheqë, më sëllmusit, besoj si këtu ka gjithë vedin, bashk me Dungën dhe me sëllmusim tjetër Dilaverin, por më vjen keq sepse Da Silva dëmtu, është një lojtar... Shpesojmë të rikëthe ndoshta këtë javë. Sepse është një forcë jashtë zakonisht e madhe për Vllaznin, një lojtar tipik Shkodran, atë që futbolli Shkodran e dashuron lojën e ti, jep asiste, lojtar futit mirë në zonë, lojtar që fiton penalti, fiton fushë, dhe po të vinë Da Silva, dhe me 100% shënë e ti, Vllaznia dhe të kemë blemi më të mirë të janarit. Me flangë, do shënë fillim një avdhe para, mund këtë pasë ndo një kritik për Demir Imerin, për mënyrën e lojës, por ju gjithmonë këni pasë besim të kryetarë, ndo shënë nga që e njërë të mirë dhe për cilin po flisë një mirë. Si që thash edhe në fillim e një shumë mirë, sepse edhe të shkëndijet e Tovës ishim bashkë afer një vit, dhe para se të vijaj edhe unë dhash mendim shumë të mirë për atë, sa që mendoj që dhe të nëndihmoj duke pas parasish atmosferën, traditën e futbolit Shkodran, sepse nuk dalon asgjë nga shqiptarët e Maqedonisë me Shkodran. Po thuaj se gjitha aspektet jemi njëjtë. Kritika ka për të gjithë edhe në vendin e parë... Po ju kishë besim sepse e njiftnit? Po normal që kisha besim, unë e kam të gjithë futbolistët, të gjithë shokët e mi shumë besim, po mos të kisha besim edhe nuk do të firmosi e këtu. Një besim që në fakt po justifikohet në fushë, sepse të gjithë po luajnë mirë, dhe si dëmos në repartin e sulmit, kjo skuadë po funksionon. Justifikohet. Si cili justifikohet për vetin e vetë, mënirën se si losë, sepse gjithë kush e ka kontratën e vetë. Mirë po në aspektin profesional, në aspektin e futbolit, unë jam shumë i lumëtur në disa momente, më i lumëtur jam kur shënojnë ato për para, sepse, ose unë, më shumë dëshirë kam të shënojnë ato, sepse unë jam i knaqër kur është zero për mbrapa. Kurse sa i takonë për të shënuar gola, jam shumë më i knaqër kur shënojnë sulmusat dhe jo rastisht jemi ati ku kemi sulmin më të mirë në kampionat. Dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu, inshallah ka një shnet mas pare. Jo vetëm sulmin më të mirë, por të gjithë thonë që Vllaznia bën futbollin më të bukur. Futbolin... E përmendit dhe legata
Të dalin dy mbrojtësit e krahut 7-8 herë në fundore gjatë ndeshjes, kishin kopa pa parë Vllaznin, por edhe skuadra tjera kampionat shqiptar. Po ndoshta pas Skënderbeut që ishte disa vite më herët në formën e tyre, mendoj që edhe Vllaznia këtë vit lodh shumë mirë, po gjitha këto punë, gjitha këto elemente që tha mbrojtësi i majtë, mbrojtësi i gjatë, gjitha fokusohen te përgatitja fizike, të cilët ne e kishim një përgatitje jashtëzakonisht të mirë dhe jo rastësisht e shfaqim në fushë. Do të vazhdojnë ta mbajë skuadra këtë të ritëm? Po, normal që do ta mbajë. E ka jo detyrë, po e ka obligim që ta mbajë këtë sepse objektivat tona janë shumë të qarta dhe shumë të thjeshta. Ne nuk kërkojmë asgjë më shumë. Ne nuk e themi që jemi pretendent për kampion. Ne i kemi objektivat e tona. Kushdo mund na bëjë pretendent. Bile edhe në fillim na thanë që keni me ranga kategoria, mirë po ja nuk ndodhi, kështu që është demokraci, çdo kush mund të flesë, ne e kemi punën tonë dhe shpresoj që t'ja dalë. Folëm mirë për sulmin, por në fakt edhe mbrojtja duket se ka krijuar instabilitet, edhe kur luni me 3 prapa, edhe kur luni me 4 duket që funksionon mirë. Po, funksionon mirë sepse Gurishta është gjatë kohë këtu, dhe Imami gjatë kohë lozë në kampionat në Superligë në ekipa të mira. Dajan Shehu gjithashtu edhe ai një shumë mirë kampionatin shqiptar, dhe unë po ashtu në janar erdha dhe sa do pak e kom mësu kampionatin shqiptar. Isaevski nuk e kish problem të adaptohet, dhe mendimin e Ardit Krimit, i cili është e thash edhe në emision, e thash edhe në emision para di muaj, jo simpati, mirë po e du si vllahun tim, sepse edhe vllahu nuk kam unë, jam një djalë. I dëshiroj çdo të mirë një, dhe në që se do kisha pas dëshirë që të transferohet në një kush nga Vllaznia, do ishë në më një Krimi. Mi që keni ka shokë dhe mikë, duke që vreni një ndryshim të marë rejnësorë nga Krimi sezonin të kaluar me Krimin aktual? E vreni çdo kush, jo vetëm unë, edhe gjitha ato që e njofin edhe pak më para profi Albani, që ka një ndryshim të madh te Ardit Krimi, te këtë gjithë mirë, po te Krimi vrejet, sepse vitin e kaluar ishte si të them, ishte si dërzuar, si diqish. Mirë, po këtë vit ka ndryshuar shumë për të mirë dhe shpresoj që në fund Zotit jashtë problemi një transfer shumë të mirë, sepse e meriton. Çfarë ndodhë momentet veçanta me Vlana Dilin? Merë topin nga mbrojtja, kërkon të shkoj për të shënuar. Kje disa dalje për cilat i bën me vete gjithë tifozët pësaj? Po, ndo një erë është e tepruar, mirë po nga dëshira e madhe të them të drejten, sepse vitin e kaluar shumë ekipa më kanë lanë penk, sepse mënirën se si donin ta shkatronin Vllaznin. Vllaznia ishte shkatruar, mirë po ato endi nuk ndalin dhe vazhdonin të shënonin, të fitonin, ka pas disa momente dhe na shanin, na thonin, keni me ranga kategoria, dhe të them të drejtë njëm, shumë ju rritër, nëse kam mundësi, jo 30 gola, po shumë gola ju kisha shënu dhe nuk kam as pak më shirë. Nga njëherë edhe jashtë në fushë, si që ishte rasti me debati me Pjeshkën? Po, me Pjeshkën ishte debati se në momentin e parë e pash nga unë se ishte out, edhe nuk u pa që ishte për ndërhiri për karton të kuq. Dhe në të momentu në shkova të Pjeshka dhe i thash qohu, mës aktro, në fakt që s'kish pas faja. Dhe e kërkova para se të vjen emision dhe e fola me doktorin Idirjani dhe thash ma jep numrin që të flasë t'i kërkoj falje sepse ishte vetë gabimje, mirë po ato gjana ndodhe në fush, thash, ndë njerë jam shumë edhe jeger dhe jo tolerant, mirë po jash fushën ndrisojnë gjanat, kur më baron deshje, e për dorën edhe... I keni kërkua falje apo akoma? Jo, akoma, sepse nuk rash në kontakt, si do qoftë, ajo Shkodran, dhe unë kam gjithë respekt për Shkodran që luaj në ekipa tjera, edhe pse kanë qef me na fitu, ndo shta pi qefit madhe dhe hupin. Shpresojmë që në bërat partë fitoj Vllaznia, pas taj ndaj që të arshme të fitoj ndaj skuadet dhe tjera, të gjithë Shkodranët që janë pjesë dhe ekipet dhe tjera të Superligës. Në gjithë e fokus e shtë Vllaznia dhe tek ndesh që e së prembës. Nështë sërish një sfidër fëtirë, do të luem në Elvasan ndaj skuadet Skuksit. Rezje më ndajat tabelin në ndeshjeve të javës 14, një javë që starton ditën e prembëte, pra një tjetër ndeshje shumë të rëndësishme, atën në mesë Vllaznis dhe skuadrës Skuksit. Është ndeshje që do të hapë javën e 14, bashkë dhe me Teuta Bylis. Si e parashikoni, Adili? Cilën? Vllaznia, Kuksi Vllaznia. Është njëra nga dy skuadrat që i ka shkërtuar rrëthmumjet Vllaznis këtë kampionat.
Po, në fakt, ndeshjen e parë mendonim ndeshje të lehtë të Kuksit, që na treguan se nuk duhet ashtu të reagojmë. Mendimi im personal është, e kam thënë dhe e them, që me Kuksin nuk kemi humbur, por kemi fituar shumë, kemi mësuar shumë, sepse si duhet të respektohet, në çfarë mënyra duhet të respektohet ekipi. Ekipi i Kuksit ka lojtar individual shumë të mirë dhe në çdo moment mund të rrezikojmë. Ndeshjen e radhës do të përgatitemi si çdo ndeshje, jo do të luajmë me Kuksin, po do të luajmë në ndeshjen e radhës. Kemi respekt për Kuksin, ka djem shumë të mirë aty dhe me besimin në ekipin mendoj që do të kthehemi në Shkodër me rezultat pozitiv. Ndoshta ky është momenti më i vështirë i Kuksit, sepse në tre ndeshje e fundit ka psuar 3 humbje, ka psuar edhe 10 gola. Ndoshta edhe Kuksi kërkon që të reagojnë fakt. Po, Kuksi vitet e fundit është një ekip që çdo herë del në Evropë, lufton për titull dhe nuk është për të nënçmuar. Nuk do të thotë që Kuksi është në moment të vështirë. Për neve, Kuksi është ekip si çdo ekip e tjera, pa marë parasisht, ai ka problemet e veta, ato janë problemet e veta. Ne mendojmë se si të arrim dhe këte rezultati pozitiv. Shkojmë të marim rezultat pozitiv, pasaj ato ne t'i drejtojmë problemet e veta. Alban, Kuksi Vllaznia. Ka mendime që të 5 ndeshje e mbetura të fazës 2 kampionatit janë shumë përcaktuese. Nëse Vllaznia shkon me këtë curi deri në fund fazës 2, pastaj gjërat do të bëhen më lehtë për të. Po normalisht tash më përpara, domethënë kemi rastin sepse Kuksi është në kohën më të keqe të këtij kampionatit, në moment më të krejtësisht krizit. Ne jemi në momentin më të mirë tonin dhe besoj do ta shfrytëzojmë. Thashë më përpara, pas kishim lyrë ndeshja në Kuks, ishte problem shumë i madh sepse tifozëria atje është shumë e flakë, edhe fusha dhe pa tifozë shumë e egër sepse vetë ambientin në Kuks është i tillë. Kurse në stadium në Elbasan Arena, në stadium më të mirë shqiptar, duhet pas parasysh edhe lojën si Lojë Vllaznia, lojën krejtësisht sulmuese, jam i bindur se do dalim shumë sukses. Sukses edhe fitore apo ndoshta edhe barazim i vlen? Jo, unë fitoria normalisht është gjë e më e mirë, sepse për barazim firmosi që tani, po për fitore jam i bindur sepse është një moment po për ekipin tonë dhe çdo gjë shkon në vendin e vet dhe ekipi është i karikuar në të rradhët e aspekteve. Dhe jam i bindur se nuk do të ndihen shumë në mungesa sepse Vllaznia ka lojtar që mundet mi zënësu këtë dy. Me katër, një mendim për Kuksi Vllaznia? Është një situatë... Është përcaktuese apo... Është ndeshje delikate, normalisht sepse Kuksi ka në përvojmë e saj lojtar shumë të mirë, element shumë cilësor, por mendoj që është një situatë pozitive, e cila duhet shfryzuar nga skuadra Vllaznisë. Normalisht edhe të ketë edhe dy mungesa mund ndikojnë pak, po shpresoj që të kthehet ai lojtari brazilian dhe të jetë një forcë më tepër për skuadrën. Megjithatë, mendoj që me këtë ecuri që ka Vllaznia, me këtë pozitivitet, mendoj që do të kalojnë në ndeshjen me Kuksin. Edhe po të kalohet në ndeshjen me Kuksin, atëherë çdo gjë do të vazhdojnë rrjedhën e vet dhe Vllaznia do jetë një ndër skuadrat pretendente për çmendjen e parë. Kjo është një ndeshje delikate realisht. Qëse kalohet edhe Kuksi, më ndonë që Vllaznia atyre kalen. Mendimit ka mungesa këtë javë. Janë larguar 50 lojtarë nga Vllaznia, mungojnë dy për arsye kartonash, Da Silva ndoshta është ende në dyshim do të luajë apo jo. Do të ndikojnë këto mungesat e gurishtës dhe hoxhës? Por kur është frima, kur është grupi, mendoj që mungesat nuk vren. Ashtu ishte edhe kur mungova ndaj ndeshjes me Kastriotin, fituam 3-0, ashtu ishte edhe kur mungoj Eni Imami, fituam gjithashtu, ashtu edhe kur mungoj edhe Da Silva, edhe Dunga, fituam, kështu që besoj që nuk do të vrejt mungesa dhe... Sa keni fituar tillë një shumë në Shkodrën, ka bërë përshtypjen fakt edhe një deklarat e Eni Imamit në Brëm, në një nga studiot e kryeqytetit, kur deklaron që kam lutur në skuadrë të tjera, por tifoz më të shmendur se sa në Shkodrën nuk isha parë as tek Tirana, as në skuadrët e tjera. Të them të drejtën, edhe unë kom luajtur në ekipa që kanë tifoz, si për shembull Shkupi, ose Shkendia, ose mirë po ende nuk kam pak si tifoz, kaq të lidhur pas Vllaznisë, dhe mendoj që fitorët më së shumë të i shihen ato, sepse ne jemi thjesht
e bëjmë detyrën tonë si futbollist, edhe ne e kemi gëzimin tonë, mirë po ato gëzohen në mënyrë të jashtëzakonshme, nuk e di as vetë çfarë mënyrë. Nuk e di se stadiumi i hapur, çfarë do të ishte bërë në këtë periudhë. Po nuk e di, ndoshta jo ndoshta po çdo kush do të vinte sepse Vllaznia është në momente të mira. Edhe kur e shikoj historinë, kur tregojnë futbollistët, sepse është një kohë e gjatë që nuk i kanë shijuar këto rezultate dhe s'preshojmë që t'i mbajmë këto rezultate, se në qovë se Vllaznia do të kishë bëdi qka ma shumë dhe ajo do të ishte i partë që do të gëzojshin ma shumë, ato do të ishin tifozët pa dishin. Të shpresojmë që deri në fund kampionatit Vllaznia të arruje këtë vendin e parë dhe të shpresojmë që të hapë stadiumin në mënyrë që festa e fund sezonit pasaj të jetë me tifozë stadium. Jo që shpresojmë, po edhe do të arruje. Do të arruje. Urojmë dhe shpresojmë, por në të gjithë vëmendjet të këndesha se Premtes me Kuksin, të vazhdoj seria pozitive e rezultatet Vllaznis, në mënyrë që të ruhet distancën me ndjekësit dhe kryesimin me merit të rënditjes. Do kalim disa momente shkurt tek futbolli i femrave me Elis Legatin. Tashmë një emër i ri, Juban Dani është bashkuar me KF Morlanin, keni një bashkëpunim të mes dy shoqatave dhe ju vazhdoni të jeni sërish pjesë aty në drejtimin e atij ekipi me të njëjtat vajza. Çfarë është ky bashkëpunim? Bashkëpunim midis dy presidentave, vitin tjetër mendohet që të kalohet me emrin Morlani krejt, pasi struktura e Akademisë Morlanit i ka gjitha gjitha mundësit ose si mund të them ka skuadër të parë, ka skuadër vajzash, ka akademi, ka edhe terren dhe normalisht duhet më bashkangjit një skuadër që të ketë një strukturë të plot. Këtë gjë kanë bërë dy presidentat, presidenti Jaku bashkë me presidentin Rabosta, janë nuk kanë diskutu një me tjetin, kanë rrët dakord paremisht që skuadër këtë vit bashkëtojnë me emrin Juban Danja Mulana dhe vitin tjetër kalojnë me emrin Mulani. Pretendimet për pjesën e dytë të sezonit dhe për Kupën e Shqipërisë do të jenë më të mëdha apo do të kenë ndjerë pretendime siç ka qenë deri në fillimin e sezonit? Them diçka, na kena vazhduar një strategji me vajzat këtë vit, duke marrë brumin ton, normalisht na kena vajza nga Arrathët, na marrë brumin më tepër se më tan Shkodranë ose vajzat zonës të Tiranës ose të periferinave siç mund të jenë Llaçit e Valdajsit. Normalisht kanë bërë punë të mirë. Aktualisht për momentin kena mbledhur pritë plota. Normalisht u për këtë javë një ndeshje me Tiranën, kundrejt një rivalit ton direkt. Tirana na mujti me ish lojtarët tona, si ne i kemi larguar pranë gjirit ton, duke shkuar te Tirana. Por megjithatë unë duhet të përgëzoj vajzat për mundësitë, për atë që kanë dhënë fushën e lojës. Them për pretendimet për kupë ose për pretendimet për majic më tepër, gradualisht të rrisim këtë grup që kena, pretendoj me hi gradualisht në mercato, me afro disa lojtarë cilësorë. Normalisht nuk është e lehtë për me gjithë vajzat, të cilat mund të mushin mbështetjet që mund të ketë skuadra Juban Danjes Molan, por megjithatë drejtuesët bashkë me drejtorin janë kontakte me vajzat, të cilat besojnë që mund të vinë deri në fund të janarit, tash mercato e hapën, mund të kenë afrime tek skuadra Juban. Kur vin president të ri, njerëz të ri, të cilët janë të biznesit, vin tek sporti duke që pretendojnë më shumë për rritjen e cilësisë, rritjen e pretendimeve. Është një objektiv i arshëm konkurrenca me Vllaznin. Konkurenca. Normalisht edhe kur të lush me Vllaznin, gjithë se cili ka dëshirë me fitu, sepse normalisht një duke vërgome dhe... Po për momentin e unë e shëfë fështirë për balesh me Vllaznin aktualisht edhe shumë vite më vonë, sepse Vllaznia i ka ndërtu themelit e saj futbolit shqiptar, duke pas një skuadër shumë kompakte, skuadrën e parë, ka ndërtu edhe disa themelit duke njek edhe strategjit besevën e Europiane, duke ndërtu skuadrët grupë moshave të vogla, të cilat po paraqiten njerëz zakonisht mirë. Por me gjitha këtë ide ose këtë strukturë cilën ka një Vllaznia, po një kënë edhe presidentat dy vëllezit Raboshtat, të cilët tek Akademia Mulani kanë bërë një diçka, në të thame fjallë gjigande, po si të kesh një skuadër të parë, djemë shtë menagjurët në mënyrën perfekte, të kesh një skuadër vajzash, të kesh edhe një akademi në mënyrën model, të kesh edhe një fush, duke i bashkanditur edhe hotelin. Unë duhet t'i përgëzoj edhe t'i falenderoj sepse njerëz të tillë i duan futbollit, i duan sportit, të cilët investojnë tregun, pagesën, çdo gjë, transport dhe gjithçka, kështu që unë mendoj që ata njerëz i duan sportit. Alban, janë bërë dy president bashkë në një anë, duket që po vështirësohet puna për Lazë Matinën dhe Vllaznin apo nuk ka rival? Ja, Lazi është mund si puna e vendit parë, vend 2, 3, 4 nuk ka, atër vinë da dhe vend Tirana dhe të tjetë mrapa, po më lasi është tjetër gjatë, se që është, më lasi është XL, ma në masa ma mëllë, po unë...
Unë, sinqerisht, unë jam i arbitrit më së të vojzat, futbolli femnor në Shqipëni, të më zhokë i vojzat që shkojnë shkollë, jam o të ka vojzat më një futbol, dhe me thonë ka shumë në shkodër, më zhënëja se që a bëhet më në qëtjetin tonë, por gjithë tha, si puna e Akademi Vaznia, si gjithë punojnë për Akademi Vaznia Shkodër, edhe këtu Shkodër gjithë punojnë për Lazio Matin, edhe për Vaznin. Një deklaratë që nuk i pëlqen fakti legatës dhe... Realiteti është i kë, dhe me thane, Lazio Matia, Vaznia, por Vaznia është e lidhën me këtë figurë, se jo me këtë doli dhe personajë i vitit, sepse... Të është 10 vite vetëm Akademi Vaznia me 2 Champions Liga edhe Vaznia në femnë bajtët mujtën më në këthimin e himnit UEFA Champions Liga në Shkodër dhe në ka dhonë këtë verë më në emocionit jashtë se zakonisht mëllaja dhe do të falenderoj sepse e ka këthujnë më në kur shikon një familje tërsisht e dhanë mas ti klub më në zdo halk a është një njëri dhe më thonë a është një kafsh punet si i kam thonë dhe është rrallë më gjithë njërës të di. Kurse për këta akime tjera, thashtë dhe janë sporte në nimë se... Pas dhe në katërës. Katërës dhe poshtë, ata që alenë lazë, në fanë, mund më përdo një vitë tjera. Në pëse që i ka për të pëlqyre këtë deklarat presidentit Raboshta, apo presidentit... Ska lije presidentit Raboshta, unë po flasë me Tiranin, në Firin, në Korçës, i deshtin me revrizu pak, kurse presidentit Raboshta nuk mund ta... Më ndonë qështë tani me rrezu Lazëm atin, Vaznin, sëpse është logikës. Në më flasim ekipin e Firit, me ekipin e Kosë, Tiranës, ka dash për me ba të shka nëryshe, por ideja e momentit për të Vaznia Femnë është si e ekip që i shënën gol Lazëm atinës më Vaznis, besoj si du përdojnë kupën e Republikës një ishë problem në fund vitit, federata. Në fund vitit 2021, sëpse 2020 kaloj pa është problem, në faktë. Ka që pa thëmë, 2021 kush ishë në ngollë Vaznis, Femnë, Shkodrës, dësojnë dhe të kishë pëllim nga Federatës Shqipëra Futbolit. Atër do të përndë njësit për me marë brazimin dhe më thethë thashtë dhe fitore. Adil ishë mësuar duke parë suksesë vetëm të Vaznia e Femrën, duke që tashme janë bërë bashkë të gjitha, sepse kemi edhe Vaznin e Meshkoj, Vaznin e U21, Vaznin e U19, të gjithë ekipet janë në parë. Ashtë sezoni i Vaznis kë? Po, mendoj që... Kur vajzat filluan me kom barë me lejse edhe dhe tjetë sezoni Vlaznis, na emocionoj, dua ti bashkën gjitem edhe Albanit për fjallë të presidentit të Vlaznis dhe vajzat të Vlaznis, me të vërtet nga kanë emocionuar edhe unë vetë e kom shikuar ndeshën e minutën e 120, të bëjsh golla jo është diçka shumë e madhe, ndodhë vetëm në ekipet e mdoja në Champions League apo në për kupat e botës. Dhe shpresoj që gjitha moshat e Vlaznis të kenë sukses mirë, po suksesi më i madhë do të ishte për Vlaznin në qofë se gjdo vit do të dilte ndë një futbolist në ekipën e parë dhe jo vetëm të dilte të bënë sikur shëtitje, mirë po me të vërtet të dilte të jetë protagonist, jo vetëm sepse është fëmi i Vlaznis dhe të vej vetëm për stërvitje. Tje që të bëj gara me futbolist tjerë dhe më stanë ndërë. Do të pyes pak më vonë, sepse të flasë për akademin, për elementin e ri që ka ardhë dhe në faktë dhe stafi i ekipit parë po i hellë sytë. Her pasirë në stërvitin në ekipin e parë, ka lojtarë të ekipit U19, por edhe të ekipi U21. Po, është e vërtet dhe gjithë kohës kur vinë të rritë, ju afrojmë disi ma afer dhe ju shpjegoj dhe për ato është shumë interesant, sepse Vlaznia është më shumë se një klub këtu në Shkodër dhe ato kur vinë në stërvitje, mendojnë se Vlaznia është shumë rënd të luash. Mirë po vjenë në moment dhe nuk e di se mund të futesh. Dhe ato në gjdo moment duhet të e ngati. Dhe shemë në stërvitje, ju këmë thonë se kur të futesh në duel, nuk kam falë, shemë. Mu, kur të më futesh, shepo dykuj tjetër. Ati lufton për venë, lufton me tregu vetën dhe... Në gata të kë, Morlani ka dhe një... Ka filluar edhe ekipit e moshëve. Duke që ka marrë shumë seriosisht moshët femave, me që po flasin për femave. Akademia funksionon nga mosha U9 dhe në moshën U17 dhe cila është për djemë, dhe të grupë moshët e vogla ka vajza 5-6 vjeqare. E këshim për femave, se përse? Për meshkët, për djemë pas taj, të flasin pas Vlaznisë. Ka vajza 6-7 vjeqare të cilat janë pjesë akademisë edhe 13 vjeqare. Pretendojmë këtë vitë, jo pretendojmë, po marim pjesë me skuadrën U15 të cilat banë kampionatin kombëtar edhe me skuadrën U13 ku marim pjesë në ligën amatore. Normalisht është një risi,
sepse është një pjesë andaj të cilët vinë vajzat, edhe kështu që duhet t'i falenderoj ta familjet të cilët ne kanë besuar vajzat të jenë pjesë akademisë tonë, por besoj që edhe ata do të kenë një kënaqësi kur të vinë e shohin vajzën e tyre duke bërë një ndeshje me një skuadër Tiranës ose me një skuadër të Vllaznisë. Vitja e interesit federatës, por të UEFA-s e FIFA-s për futbollin e femrës duket se po përçohet tashmë edhe në klubet e ndryshme të Shqipërisë, për rritjen e interesit, më shumë vëmendje rritjen e numrit të vajzave që merren në futboll. Po ka interes, normalisht që zhvillohet futbolli i femrave në Shqipëri, duke pa një diçka në Shkodër është shumë i përhapur në krahasim edhe me qytetet e tjera, sepse në ligën amatore, ku unë jam pjesë me skuadrat e mia të cilët i kena ligën amatore, u shaf edhe shumë skuadra private të cilat kanë ekipe vajzash ku marrin pjesë, edhe besoj që do të ketë produktivitet në vitet të ardhme, sepse normalisht nuk më ndalin me ballek, po të paktën një lojtare një vend, një lojtare një vend, dhe besoj që edhe Vllaznia, edhe Murlani bashkë me Jubanin, edhe një skuadër tjetër do kenë mundësi ku të zgjidhin elementa që të kenë skuadër të suksesshme në vitet e ardhme. Mirë, suksesin e ekipin e femrës, sepse do të flasim edhe për ekipet e moshave të Murlanit, por Alban, përpara se të flasim për ekipin e akademisë, ka një mesazh nga Enzo Xhole, një gazetar radikonisë i njohur lezhan. Mund të fitojë Vllaznia kupën dhe kampionatin siç ka ndodhur vitin 1972? Kupa është më e thjeshtë tashmë, edhe tre ndeshje merr kupën. Shiko, te Vllaznia janë largu 5-6 lojtarë, do të thonë, nuk është gjë e vogël, se janë largu lojtarë të mirë, lojtarë perspektivës, lojtarë me përvojë si Ramadani, Isufi, Lekaj, Sidorenko, Mandjangu, edhe Dunga ndoshta 200. Edhe Dunga, edhe të largojnë 6 lojtarë në këtë fazë, do na shumë. Edhe kam frikë sepse po së bani në zëvësimit e mira dhe luftem dy pozicione, është shumë, besoj është shumë shtirë. Atëherë, unë mendoj që tesim si specialist në kam tokë, Europa për mua është manë gjaj ma spektakolarë për këtë klub, edhe për ne si Vllaznia të lozim në Europë. Atëherë, po të ishte manë fitimi kupës, ose kampionis ma si ashtë fundi që është jemi të orë, sepse ju po atë edhe me që këtë nëjshë dhe me thanë se arbitrimi le për dëshiru, me thanë drejten, por besoj si Vllaznia do të ketë malore, kuptimi mirë fjarë, sepse njerëzit e shikojnë Vllazninë. Do shqetësohet dikush për këtë çrri? Do shqetëson shumë vetë, do shqetësohet Tiranat, Durrësi, do shqetësohet edhe Kuksi për të parë, sepse ka shpenzimi jashtëligjshëm moja. Nuk do shqetësohen për vetë fazën që ka Vllaznia, por do shqetësohen sepse ka një ekip shumë mirë dhe shumë vështirë për me mujtë këtë ekip. Nuk është ideja sepse ke marrë ose ke marrë me arbitra ose me kështu. Por mënyra e largimit 6 lojtarëve në këtë periudhë është shumë e vështirë për me zëvendësu me lojtarë të mirë, sepse tregu nuk ta lejon këtë stin. Do të është edhe një strategji e trajnerit, stafi teknik, sepse më mirë të largosh atë të pakënaqurit e të afrosh ndoshta lojtar nga ujë se një që unë në vitet e tjera. Ideja e sportit në tanë botë është e njëjtë, domethënë fituesi kur nuk gjykohet. Do të thonë, të 9 pikë para nuk ke çfarë të gjykuar, as i dhej muhabetit, vetëm përgjigjet më të mëdha. Në çështë atëherë problemi, siç kemi thënë, ai vjen këtu, sepse na skenuar mi dorë zot kërkuj, asun as ti as, sepse na ai buk me djeshën tonë, me mundin tonë, edhe me punën tonë. Por në çështë se pas kishë shku ky ekip, siç ka shku vjet për vjet, vite të tjera, domethënë, jo bashkëpunim, vend 10 me shumë lek. Çdo njeri me pak krytë e ti, dhe me thonë, në këtë folë prep, në të mua betës, këna folë vjetë, edhe për vjetë. Pa është i ftesë tonë, dhe sot, mi ki jemi, unë kom pas dëshirë, asë të janë për me folë, sëpse ka vide si flasë, për këtë Vllazni, dhe gjithë mund jam penalizu, si Alban, sëpse kam folë kundra, kam folë me drejten, dhe jam i bilë, jam penalizu për këtë punë, mos me kenë, aty ku duhet me kenë, por drejta është drejtë dhe këto janë fitusa, do t'i blem me punu, nuk mund gjykohen. Dhe atë mund gjykohesh për një deklaratë që dhe pak më parë, se arbitrimi ka filluar të ndëshkoj Vllaznin, Fatbard Maçi thot nga Irlanda, ku në ndjek në këto momente, nuk ka gabuar gjyqtari ndeshin me... Shiko, nuk ka problemi kartonit kush, kartoni kush, me kartoni kush, por shikoj pak fluj Fatbardit në momentet e faulëve, momentet e tensionit lutarve, momentet, me thonë, kur një ekipin arbitri ose mund të shikosh një këtë thjesht para se mërë pjesa parë loja Ornel dhe me thonë të punësën me Vllaznisë në aksion të thonë kësë në kërkund dhe do të shikosh të i fatë bardit sepse që të të bëhatë më në qëndesh me Kuksin edhe në shetira sepse
thash edhe këtë vllazni mund ta mush vetëm me arbitrim se me loj besoj, jam i bindur se ashtu është më shumë. Gjithsesi urojm sukses se vllaznit dhe shpresoj të vazhdoj rrugtimin e saj. Të ndjekim një kronik për ndeshje Kupës së Shqipërisë turit parë për ekipin e Akademisë Vllaznia, të cilët kanë fituar dhe sot kanë mësuar edhe emrat e kundërshtarëve të turit të dytë. Kupa e Shqipërisë për moshët e këtij edicioni ka nisur në mënyrën e duhur për ekipet e Akademisë Vllaznia, si ai U19 dhe U17 kanë fituar pa vështirësi, madje me rezultate të thella ndaj kundërshtarëve, duke kualifikuar për në turin e dytë. Të dyja ndeshjet e luajtura në kompleksin e ekipeve kombëtare në Kamës dhe futbollistë pas fitoreve të arritura vijnë rrugëtimin Prometej. Vllaznia U19 është ndeshur me ekipin e Turbinës, të cilën e ka mundur me rezultatin e thellë 8-0. Në pjesën e parë kanë shënuar 3 gola pikërisht me anë të Smailit, Nika dhe Bizit. Në pjesën e dytë janë shënuar edhe 5 gola të tjerë që kanë kompletuar këtë fitore të thellë të Vllaznisë U19. Një nga këto gola ka shënuar sërish mbrojtësi Smaili, ndërsa nuk ka munguar të shënojë dy herë edhe kapiteni Ilvasani. Autor golash do bëshin edhe Kishtajaku dhe Morataj. Përfundimisht 8-0 për Vllaznin U19 dhe KS-shë veten në turin e dytë të Kupës së Shqipërisë. Vllaznia U19 nga ana tjetër është ndeshur me Kino Studion, të cilin e ka mundur me rezultatin 3-0. Të tre golet për ekipin Shkodran janë shënuar në pjesën e dytë të ndeshjes. Fillimisht ka qenë futbollisti Ersi Zaganjori që ka zhbllokuar rezultatin në minutën e 50, ndërsa më pas kanë ardhur dy golet e tjerë. I dyti ka patur për autor futbollistin Rei Boshti, ndërsa i treti është shënuar nga Halili 3 minuta para fundit të ndeshjes. Përfundimisht 3-0 dhe Vllaznia U19 në ndërtimin e trajnerit Bekenobizi është kualifikuar për turin e dytë të Kupës së Shqipërisë. Ndoqën kronike në ndeshjet të Kupës së fitore fleta, ndaj kundërshtarëve që në fakt nuk janë të nivellit të Vllaznisë. Vetë formula e Kupës, të dy skuadra në të rishë normalisht, vendi i parë me vendin e fundit. Ju dini se në këtë përdendu gjithmonë më në vjetë ke fitu kupë kampionat dhe më thonë në i përdendit kryesor, më fitu, si të mos më unë në mbëdhetën, i përdendit kryesor, më fitu edhe kupën edhe kampionatin. Si çdo vit tjetër, si të sa vite, shpresojmë si është një ekip i pamëshirshëm, sepse edhe me 5 dallimet që bënin në pjesën e dytë, rezultati prem shkoi 8-0. Unë është jam pak më arbitrist sepse se stafi drejtu, sepse ata janë domethënë gjithmonë pak të kënaqshëm, por njeriu do të shikojnë pak sepse kur një ekip nuk është as 80% në nivelin tanë, nuk duhet të shënosh ka shumë gola. Duhet rritur disa për akademinë e futbollit që me cilin do të luajë këtë javë, ndërkohë që Vllaznia U17 do të luajë me Partizanin. Besoj se do t'i kalojmë me sukses, jam i mendimit se të dyja ekipet do të pretendojnë për përfitimin e kupës. Si është më në gjaja e parë që do të mendojnë për këtë vit. Nuk është rëndësishme kjo, sa është rëndësishme elementi për me shku në ekip parë. Për atë që punon Akademia Vllaznia, që ka punuar gjithmonë fatikisht për me qenë ekip parë, pavarësisht gjonave më si kanë shku vite tjera për me marrë me këtë element, ku ju shikut edhe ditë dhe me dursin si Gruda, Pjeshka, Çandaku, Pusi, si pjesë e Akademis Vllaznia, ku shumë kusha kanë skeptik se nuk mund me lujtë, po ata palozin njërë zakonisht mirë, dhe për japin të tonë të ekipë presidente. Me gjithë atë, Vllaznia U19 duke që ka një brez më të mirë lojtarë se sa Vllaznia U17. Është në brez lojtarësh me datë linjë të caktuara që... Shiko, unë që shikoj për ditë, më thonë, ekipi, brezi mirë, është ekipi U15, si ka një brez jashtë zakonisht mirë, si janë 22 lojtarë në është një nivel, si puna Vllaznia së male. Ekipi U17 është i nërtumë të ekipi 2005 me 2004-shin, kur 2005 ka luajtur në ligët amatore dhe kjo është e mëngësia e tyre si nuk kanë pas përballë vështira dhe është tabu të ndeshësh për çdo javë me ekipe të njerëzit Tirana, shumë ekipe të tjera Shkëndija Tiranës. Nuk kanë pikë çat duhet për me kenë aty Vllaznia, po jam kënd i sigurt se Vllaznia do arrin ushtat më të objektivin e vet për me kap play-offin, është minimale për këtë ekip. Kurse unë më vetëm që në domethënë ke pas gjithmonë brez mërkullushëm duke vëllu që është të brezit 95 me krymin e pjeshkin aty 96 qinari brezi artë me sherrin, me hakejn, me kalan me krymin qinarit
Gurishta, 5.95. Atë 97 me Vecën, me Pusin, shënjëtar tjerë, Fangaj, 98 apo ashtu, si s'ke ditë, mojnë brez, që ka marrë 2 pjesë në qamështik, viti 2000, si janë brezet matë mira, si thojnë specialistat, me Hoxhën, me Çardakun, Beleken, shënjëtar tjerë, i Sufi, Qarri, letarët e mëndimi. Kurse këj brez, këj ekip si mjetë që shikajon, dhe me thonë, nuk ka lider, dhe në gjithë njësaj, gjithë punëtor, dhe jam shumë i bindur si edhe me dëshëmëshin e drejtusa, të shë duke dhe matkoja, ta njët ekipit parë, si e ka mëndër të talentare të i thirë për shdo herë në ekipin e parë së të vitje. Unë kam që një listë për talentare si mos lehen më largu, sepse a gjenëm me vakrim që ka rëma vitet tjera, se fati jo një mirë se kemi edhe Ujzenishin dhe po ato janë, shkanë si janë vend parë, po ka një ta një profesionist si Fatjan Asani dhe papa një punë mërkullushme me ta, në këta letarë, dhe tjenë pjesë e jona mos të i fari prem letarë e kje tjesë, sepse nuk kemi kohës, kemi mundësi ma për me i fari letarë, jarë zakonisht mirë, ekipje në kundeshtarë, ku kemi mundësi mi majtë na, me pak gjamë, dhe me thonë edhe me vetëm tjetë, ullit bisedojnë, se vëzdo njëri, vëzdo litar i Shkodrës e ka andrë në vishë falinë në Vaznisë. Rezim, më të jepa disa listat të litarët të ekipe komtare rajonale, ku janë bërë ditë dhe fundin seleksionimet për tre grupë mosha, për U13, U14 dhe U15, janë bërë seleksionime zonës të Shkodrës për kampionatin, për turneun komtar që nisë nesër dhe ekipe komtare rajonale të Shkodrës do të ndeshin ditën e parë me ekipet të zonës Korçës dhe nër futbolistët e seleksionuar 18 futbolist janë të Akademisë Vllaznia. Duke që Alban materisht baza është Vllaznia, siç e thatë edhe për futbollin e femrave kur të gjithë punojnë për Vllaznin e femrave, edhe këtu duket që më të mirët janë tek Akademia Vllaznia. Çdo vit, jo këtë vit, por çdo vit Vllaznia ka kanë bazë edhe në ekipin kombëtar e mund ekipet e mëdha kombëtare U17, U19, U15 nacional, por prej vërej, sepse në Shkodrë thashë gjaja ma mirë për futbolin në Shkodrë thashë, sepse trajnerët e ekipeve punojnë mirë, spektakulare. Ma në prej po shikoj se Dilmina Shkodrani ka prej blitarë mërën, personë legata me grupin e ti në njërë perfekte punojnë si shdo vit tjetër, se shdo litarë të Vllaznisë ka nërë nga Shkodra po ashtu, dhe i japë në nësi shumë më dhe anës teknike në Shkodër, dhe kjo është dhe me thonë gjua e ma mje për qëtetit tonë, se gjdo të njërë janë specialista futbolit që Shkodranë, kanë kërë shkollin, kanë kërë licensimet, dhe gjdo ekip, po të shikosht liga matore, gjdo grupë mosh, gjdo të nëshë i jashtë zakonisht mira, dhe Vllaznia është me fatë që këta të njëra ponojnë në ekipe private, sepse janë gjithë ishë sportista, gjithë djemë si janë në shkollë, dhe fati me një është edhe besoj edhe i kam bërë dhe një kërkes bashkisë, përsh edhe presidenti Gjaferi, si të keti bashkëpunim shumë atë malë me këta akademi, sepse aty është furnizimi i Vllaznisë malë, bashkëpunim me këta, sepse është për të mirën e Vllaznisë. Thashëm më përpara, dhe më plosë në Shkodra 1200 fëmijë si së vitin ditë, që arë licensumë në Federatë Shqiptarë Futbolit, dhe kemi mundësi si mi dhanë Shkodrës shumë mirë talentet ardhës. Dhe gata, qëfar është kjo organizim të këtë Mordani? Pjesët cilë kënë e dhërë kodë e fundit? Është organizim një shoqat, një klub i ri futbolit i kryuar në Bashkinë Vaudejës, por duke që është organizuar në njërën më të mirë të mundshme me gjithë strukturën e plot të ekipeve. Është një organizim në njërën më perfekte, ku mund të kenë pak skuadra në rreth, sepse presidentët kanë vu çdo gjë në lëvizje, duke marrë një pjesë stafit, nuk është e rëndësishme me përmendë e ma, për mund të me thënë që janë shumë punëtorë, duke vazhdu me drejtorin, duke vazhdu me trajnera, ku punën në njërën më perfekte. Struktura është të thashe në më përpoj, është zakonisht e mirë. Në disha të thëmë tjetër, vetëm të thëmë një diska që i shana është kanë marë.
pretendojmë që edhe këtë vit njësim skuadrën e parë një kategori më lartë, pasi punohet jashtëzakonisht mirë nga profesor Altin Gjahysa. Me skuadrat e U17, më mirë për përmendi, punon edhe profesor Vuaj Vajdin Pepaj. Me skuadrat U13 tash njëri si është Ari Djebagjia, një është futbollist i Vllaznisë si Spikuat. Tashmë ka nisur karrierën si trajner. Karrierën e tij si trajner, unë duhet të uroj shumë suksese tek skuadra U15 punon në Iliriet Lujkaj. Tek vajzat janë Paula Jaku me Madalena, me Madalena Rotej. Në skuadrat e vogla unë më të dhe udhë në onë punojnë të grupë moshët e vogla. Pasi njëri të mesi të madhe me punu me grupë moshë. Besoj që struktura është mjaft e mirë, kena kushte perfekte, po atë me një sukses këtë vitë, sepse të vështë është një akademi 3, edhe të kishë disë letarë të grumulluar në ekipët kombëtare. Kena 6 letarë në ekipët kombëtare, kja të regon një diçka që ata fëmi, aja zonë, ose aja vend atje, ka mundësi për me dzerë lojtarë, normalisht për me i shërby kësaj akademie. Kena dhe rezultatet mira me skuadrët e vogla, me skuadrën unë një majtë, u të rëmajtë, kena rezultatet pozitive në ligën amatore, pa më vazhësi se jena një skuadrë e resi, normalisht të fillash një diçka treja është e fështirë, po besoj që vitet në vazhdim do jetë edhe diçka shumë më e përhapur, nëse Mulani do vinë shumë më fuqishëm trej. Nga një kontakt që nga pas me presidentin Raboshe, ka për të ditur që ka plane shumë ambicioze. Fakt, shumë akademi, shumë shëtësjate janë, e ka njësë më vrullë, por duke që por, kjo është diçka më ndryshe. Që ose është një diçka që në mundën e me përmenë dhe këtu, me nojt një diçka që mund bini akzohen dy shëtësjata, nësi atletiku e bashkë me Mulani, sepse të ka atletiku e shokë të mi që punojnë presidenti Mungoja, sepse unë jam ljargu nga atletiku e duke shku të Mulani dhe duke alon presidenti bashkë me shtafin të cilë punojnë një zakonisht njërë, është akademia e dytë e cila ka lojtarës në ligën amatore. Edhe më në temë që i vjetë kanë kanë 3-4 lojtarë që si mjetë nuk janë, pa pakarë që i ka se fëmija ndryshën nga vitin vit. Unë do të tiroj shumë suksese aty në djemve që i punojnë atë mirë. Më nëtë mu bënë një binjakëzim i fortë që të këtë një Mulan shumë të fuqishëm e ligat amatorë në kategoritë superiore, ku cilët mund marrin pjesë pasi strukturat e akademisë Mulanit i atëm këtë mundësi për me marrë pjesë në ligat superiore, pasi kanë terenet, kanë ambientet dhe kanë mundësi për me marrë pjesë në superiore. Që që gradualisht dhe shojmë ndo gjatë ditëve në vazhdim, është një diçka që një mund të organizojmë dhe mund të ndërtojmë mirë më perfekte. Jurojmë sukses e legata, shpresojmë që tjetë, tashme, jo vetëm rrisi, por tjetë një realitet të këtë formulani në futbolin e moshar, por edhe me të rritë të apohen me futbolin e femra në futbolin shqiptar. Sa ka mund në DNI, bashkë me presidentin, nuk është një diçka... Po s'ke thoi një karrë një rrisë për ti. Nuk është një diçka që është afashkur. Nuk të të shërbjeve dhe Mulanit besoj, po të të shërbjeve dhe ekipe të tjera ku Vllaznia po asë vërtësi. Akomodohet jashtë zakonisht mirë. Po asë vërtësi dhe më tjetë këtë rrë një rrisë. Po asë vërtësi dhe ne menohet që nuk është projekt i shkur, kjo është projekt afashgjor. Për atë presidentët kanë investuar jashtë zakonisht shumë. Si në staf, si në drejtuesa, si në infrastrukturë, si në bazë materiale. Por shpresoj të na ecin mirë, kjo është kryesore. Mirë sukses legata. Alban, me legatën po flasim vetëm për futboll, po duket që ju prej pas shumë vitesh me futbollin duket që keni vendosur të ndroni sport. Duket shumë i afasionuar pas tenisit, si e shohim në rrjetet sociale me foto apo me video të ndryshme, duke preferuar sportin e tenisit. Në gjithë sportet nipse të futbollit, normalisht janë është tenisi si bëhet më shumë, sepse është një sport për moshën 40 vjeç e lart dhe nuk ka kontakt fizik. Një sport që unë e kam njek, e kam adhuru për i se Zmianit, man i lidhur të futbolit, dhe ka vite që kam shiku para 12 viteve duke luajtur tenis, dhe sot është kampion Shqipëri. Plus edhe një ish lojtar timin, dhe me thonë Edi Pelingun, ma me të mujtën si të aktivizohem, por njëherë dyherë një javë, por shkaj punën ma me luajtë dhe gjithë ditë. Vjen mirë sepse ky sport hap shumë shkodër dhe janë personalitetet të qytetit tonë si doktor Gzim Galiqi e shumë tjerë si pa investojnë më në mirë. Ka një shoqat që merret me shoqata shkodra të një sport. Kemi një tenisë e cila është janë në vetën 74 në botë. Normalisht më në se Gresi Baj, vajza mikut të mikut gjithë shkodrave doktor Luan Barit, dhe vjen keq sepse çdo gjë kjo sport është privat dhe ajo vajzë është në vajzët më të talentuar të Shqipërisë, mos më thon në rreth më të talentuar në Ballkan. Unë sinqerisht me miqtë mi dhe me shokët mi do të bëj të mundun një aktivitet sportiv me gjithë lojtarët më të mirë të treve shqiptare, ku ndërta do të jetë dy vajzat Gresi Bojë dhe Juna Dani, sepse është një vajzë tjetër Juna Dani
që përvojson tenisin Shkodër dhe jeni fitum edhe ju sepse i kemi vënë emrin Rëzafa Tennis Club sepse Rëzafa është në qytetin e Shkodrës dhe do të jetë një në eventet më të bukura sportive për vetë faktin sepse do të jetë caktuar data dhe vendi ku do të zhvillohet. Presim që duke pas parasysh sepse do ju dini se do bëhet një kompleks sportiv madhështor në Shkodër dhe presim sa mbushet tenisit. Këtë muaj ose muajin tjetër, plus tek kompleksi Zbiani kemi shumë mundësi për me zhvillu një aktivitet të ndjerë zonish bukur. Për me dhënë tonin e këtij sporti sepse Shkodra vetëm ky sport na ka mirë pa dalë kampion. E thashë, keni vendosur të tisni dorë nga futbolli sepse tashmë jeni përkushtuar maksimalisht duke tenisit. Jo, tenisin jam përkushtuar për muajt gjithë fizikën teme, kurse familjen e muaj me futbollin. Pra dëshira jeme, marrë shumë njës kanë dëshirë si ja po drekat, ja po darkat, mas mosh 20 vjeç, unë kam dëshirë si këtë luhës tenis. Të luhës tenis, sepse është një sport jashtëzakonisht i mirë, dhe kam njoft njerëz jashtëzakonisht në dashamirë sportit, edhe jashtë botës sportit të futbollit, sepse kemi 20 vjeç si marr vetëm me botën e futbollit dhe po njëta tema, kurse është një sport që më relakson dhe aktivitetet janë në 100 me mishto 100 në Tiranë. Sot kemi lajmet mirë nga tenisi dhe besoj që do të jemi pranë pasurimit të këtij turneu. Kisha pas dëshirë si me çabë këtë temë, për me thirr këtu edhe doktor Gzimin, Hysen Zmianin, Edi Pelingun, Sokol Hoxhë, shumë tjerë, si Alban Danin, ose doktorin, për me thonë pak akses ty në vajzave, sepse po na krenojnë, me thonë drejtën në për gjithë Europën, edhe në kanë bërë tifozë këti sportit, si të jam i shtyjës për specializimin në samo mundën si të tesin dhe kësë sport Shkodër. Mirërojnë gjithë njët, Polin Elis? Po më nga të smonë dhe Albanin nuk ishe dëshirë me të kleru. Po rëjëme me sportin, me futbolin, se po të regote një foto, ku kështë dalë presidenti Rabosht, a bashkë me presidenti në Matia, unë nuk desha me dekleru, po e deklerari. Ato janë shumë mishë bashkë, edhe të skuadra vajzave do ketë një bashkëpunim për midis Vlaznisë dhe KF Ju Bandanja Morlan, për të rritë edhe për të zhvillu sa më të e për futbolin familial. Po vjen kërë zhlegatë, se nuk e përse së mëse ka thelbin e desë teme dhe me thonë, ata Rabosht është shumë mikë me tonë Shkodranë, sepse është një njëri më në mërgullushëm. Ideja ishtë dhe mëse se Lazë Matime me Vlaznin është Ferrari, edhe t'kipi tjera janë fjatë e poshtë për momentin. Ideja është, desë të unë jam të thonë kësi, ideja ta Shqipënisë është mi bërë gol Vlaznisë, ju... Këtë konkurroni për... Këtë konkurroni për... Këtë konkurroni për... Kush bërë gol Lazë Matisë, do t'keti kupë nga anë e me personale. Për fazën e dite këna të kërë... Ligata, në rëndë suksesi... Falemnesë. Në angazhime të tuaja. Alban, mos e izmë vendën nga futbolit, por natërishë të shme edhe me tenisë. Ja, futbolit, dhe sa të kemi mjetë dhe me thonë se kam investu për futbolin, atë qa s'kam dhonë fush, bëse të ajapë të shme në për zyra, dhe bëse e kam dhonë maksimalisht për qytetin tim, dhe bëse që shofë sa më shumë lojtarë si Adili, si në kujtojnë rinin tonë, si lojtarë si Alban Noga, Astit Prem që i lirë dibra me shokë, si kalon gjakun fush dhe është nësi për ne të shojnë dhe kështu litarës. Adili, fëndërej që ishe sonde, shpresojnë të vazhdojnë të bëni mirë për Vlaznin, për vetën, për familjen tuaj, por besoj për gëzuar gjithë Shkodranët me rezultatet pozitive. Faleminderit shumë për ftesën, shpresoj që të vazhdojnë me rezultatet të tila, të gëzojmë tifozët tanë, të gëzojmë familje tanë dhe në fund të gëzojmë i gjithë së bashkë. Faleminderit. Të mbrojtë të shikues, kaq për sonë do të takojmë sërish në ardhmë. Natën e mirë.